Opozitën, qeverisë e bëhet vetëm. Bashkëqeverisë e bëhet me opozitën. Opozita është komponent i qeverisës. Jo, s'është fare kështu. Kushtetuta që kemi gatuar që 98-ën thotë qeverisën e ka shumica e parlamentit. Qeverinë. Nëse keni qeverisën, atëherë i bie që ne po bashkëqeverisim edhe pushtetin gjyqësor. Pra se edhe gjyqësor qeveris, kuptimin e gjerë të fjalës. Ne nuk i bëjmë pjesë, po nëse po flasim për qeverinë, atëherë ne qeverisim. Nëse po flasim për ligjbërje, atëherë ne bëjmë ligje për sa na përket ne, që kemi shumicë. Sa na përket atyre ligjeve të cilat kërkojnë shumicë cilësuar, ne jemi kemi detyrimin sipas gjykimit ton të komunikojmë me çdo deputet e me grup i cili na parafrohet me qëndrimin ton politik. Ky është detyrimi që ne kemi. Nëse e gjejmë pavarësisht se kush është deputeti ose grupimi i përkatës, ne kemi detyrimin për bindjet tona politike të gjejmë numrat për të marrë vendimet. Kjo është detyrimi jonë. Tani unë nuk kuptoj këtë autokracinë, se kuptoj realisht në terma ligjor, se ku qëndron kjo autokracia.